Ne vazhdojmë festivalin me një tjetër këngë për shëndetse, tani është radha të ftoj Shqiponja e Tugagjinit. Le ta mirpresim. Mimroma Gjakova. Orma e ardhit shkrin zhylen e topit. Kështu thot mësuesi, kultivuesi ynë i artit popullor zotri Mamet Morina, i cili nga kryetari i komunës zotri Ardian Gjini dekoroi nderi i Gjakoves, i cili si koordinator artistik i ansamblit Shqiponja Tugagjinit plot 44 vite afroi, edukoi, inspiroi gjenerata. Andaj sonte Shqiponja Tugagjinit para jush me rapsodet vëllezrit Sadik dhe Sefidin Kuqi, amaneti i dëshmorit dhe kërcim malesie nga Liridona Dyaka, Ylli Kisha dhe Fjolla Kuqi. Nga se dhe unë arrita në këtë mjedis, më lejoni që sonte ta prezantoj programin në këngë nga fonoteka ime. Faleminderit.